Min broma, takomi sërish së bashku në konak në televizionin sot shtat në Pogradec. Në konaku në sotëm është i ftuar aktori i njohur korçar i skenës dhe filmit shqiptar Sotirat Bratko. Zoti Bratko, falenderoj që jeni në konak sonte. Në fakt, unë duhet të falenderoj. Është pak e vështirë, ndoshta nuk e di për të tjerë, po për mua të kthehesh dhe të rikujtosh, të kujtosh, në më një jetë gati 20 e ca vjeçare në teatr dhe në kinema. Bratko, kështu kur këtë qenin i vogël fëmi, që në atë kohë ju përqenë në teatri, apo? Po, unë kam marrë pjesë në që në shkollën 8 vjeçare, në aktivitetet kulturore artistike të shkollës, në Sant Ndori kam qenë, pastaj në gjimnas, po e po, kam qenë edhe në grupin teatral të shkollës, kam qenë në grupin teatral të klasës tonë, që bënim në një program artistik, dhe pas e shkonim shkollave dhe fshatrave dhe shfaqnim aty programin tonë. Gjithashtu kam qenë edhe në grupin e valleve të qytetit, të Pallatit Kulturës Korç. Po ishte një moment kur edhe ti vetë akoma se kishe ndarë mendjen se i përkisni skenës, teatrit, apo kërcimit? Apo? Ja, kjo është e bukur këtu, sepse unë, mbasi marova gjimnazë, nuk isha mendje fare të shkoja për shumë në shkollë me ardhëve, në akademi. Po pse? Nuk e di, do është ashtu, pastaj më ngasmoj dy shoqet e mija të ngushta, ishte Penelope Adami, edhe Mirjana Deti. I kishim klas, kemi qenë klas talentesh, edhe Andra Pepi, klas talentesh. Edhe... Të gjithë këto aktorë të njohur të teatrit dhe Korçës. Edhe ato më ngasmuan pastaj bile më detyruan që unë të shkoj të jap konkurs. Se kishe kërkesë për të shkuar në një deg tjetër? Po, mersologji ose një ndonjë inxhinieri, isha mirë në matematikë. Nuk e shkove në mend fare në ato momente për të qenë? Jo. Për të qenë aktor? Po, për ashtu kjo. Se kur unë mora përgjigjen për konkursin që isha pranuar, seksioni arsimit të Korçës më nxori për oficer. E bukur, interesante, të fakt që nuk e dinje. Edhe unë nuk shkova. Nuk shkova në akademinë e ardhëve, apo nuk shkova për? As aty, sepse ata më ndaluan këtë dështë. Unë shkova pas ajyra në punë në zinë mekanike bujësore, punova tornitor. Pra nuk shkova as në akademinë e ardhëve, dhe nuk shkova me anë atjetër as në shkollë në bashkuar. Sepse nuk... Atëherë kishtë të diska dohen. Në gjimnazin tonë dhe në gjimnazet e gjithë Shqipërisë, dega e parë ishte një degë për shumë ku kishte nevoj më shumë atëveu si shteshin atë. Sigurisht. Dhe nevoj atëveu atëre kishte për oficerë, për shtarake. Dhe ajo ishte një e shkrojtura e parë kërkoj për degë për oficerë dhe pasaj kërkesat e tjera ishin dy të lira për shumë që mund të mendoj. Dy degë fakultetive. Përderisa mua më nxorën për shtarake, unë s'kisha asnjë lloj drejtë të shkoj atje ku desha. Pastaj shkuat, në? Pastaj unë hyra në punë, në zinë mekanike bujësore, punova tornitor, gati një vit e gjysmë të vjetë, dhe pastaj filloi që unë nuk ju ndava më, thash, unë o do shkoj atje, o bëhet nami, dhe shkova prap, pas një vitit, po, dhe ashtë konkurs, dhe ka qenë një spast, një regjizor, pedagog, kujtin s'pa e vogën, i thava, ju, përse na keni ardhur, dhe ju e keni fituar që vitin e kaluar. Edhe pas ai hyra në akademi, atje, po, në vazhdo. Kthejmë edhe një të ky viti i jot i stazhit, po themi, apo ky viti i punës tënde në prodhim për të edukuar, duket? Jo për edukuar, jo, në fakt e kisha në sensin e humorit. S'mund të rija do të punë. Atëherë, gjatë kësaj periudhe, se kishte edhe trupa amatore të ndërmarrjeve të u aktivizuat këtu? Shkoj që ndodhi në atë periudhë. Në atë periudhë, por të shmangur prapë nga kërkesa për të shkuar për oficer, unë detyrova të hyja në kurs shoferave. Duke hyrë në kurs shoferave, u largua vëmendja nga pjesa, e kërkesës që ju të arsimoheshit për oficer. Dhe, edhe ndërkohë unë punoj një turni të retë, dhe shkoja, tornitor, dhe shkoja, mësoja gjithë ditën, kurs që quheshe atëre para ushtarak. E kemi marrë patentën atë? Po, që atëre, që në 69. Shofer që në 69 dhe 69 me 9 muaj kurs. Sa atëre këshu bëheshe. Nuk bëheshe me 30... Si që mund të mërë të një. Atëherë vim të kë
akademia, pra keni shkuar në Akademinë e Arteve, jeni në vitin e parë aty. Ma mund të thuash pak, cili ka qenë kursi juaj, nga emrat që... Kursi jo, ka qenë Muhammed Shevi, ka qenë Kosta Kamberi, Osman Mulla, shkodrani juaj, kam qenë shumë shoke, shumë mikë me të, Mirjam Bruçeti, të ashtim ndoshta... E qartë. Dhe kishit, dhe me thënë, si pedagog që... Udhejs artistik të kështë, kishim Tis Vajvoglin, edhe pedagog kishim Robert Ndrenikin, edhe Petrit Tuna. Ky ishte... Pastaj kishim edhe pedagog të tjerë, të fjallës artistike, të mjeshtëris skenike, ishte Fitim Akashi, ishte Mezin Paja, ishin një grupë atere që vërtet punoni me shumë dashamirësi dhe për të nëzjerë mërtet student, ose për të nëzjerë aktor të cilësis. Në fakt, miso nga fakti që edhe ju i përkisni asaj plejadë e aktorë është e nivellit shumë të lartë, vjene dhe për shkak të këtyre mardhënjive që kishit, apo fatit që kishit për të punuar me këto pedagog? Ishte, kjo ishte fillimi i saj. Me gjitha të nuk e di tani që ndodhë në akademi, po në atere në vitë parë bënim etydet dhe pastaj në pjesët e parë, vitë parë, semestë e parë, dhe pastaj i dheshim në tregimet dramatizuara. Vitën e dytë në vinim pjesët komplet, shumë vitë e dytë e kemi vënë pas ndekjes e Çajukit. Dhe ato i qfaqim në publik, përveç studente i qfaqim në publik. Ishte një periudë atere, që është në 7 vjeta, dhe në 7-3, 7-4 që filloj, spata e lektorit, diktatura e proletariatit, sidomos në artën kulturë, nështë këtë gjuarë të plenumin e 4, që ishte atëre u goditën gjithë, që nga kujtimi Spaj Vokli, Mjallaj Kloarasi, e të tjere të Mario Shiku, në më tenë që u shpërndan të gjithë, dhe si kokrafe e grurit, në më tenë të gjithë Shqipërinë. Si unë djetë ju si student në të momente, kur patë që pedagogët tuaj kanë pësuar goditën në të malë? Në të drejten, nuk e kam thënë ndo njëherë, por kur mua me erdi e mërimi në Korçë. Basi kështë maruar studinë? Basi maruar studinë. Thashë, nuk pas kam do të gje keqë, sepse ne kur u larguam nga instituti, nga akademia, ne shkuam në karakteristik kursi oportunist i kujtimi së fajvogit, të gjithë studentët e ti. Që ka të thotë që edhe vëmendja e sigurimit shtetit në atë kohë do t'ishte e madhën dhe jush? Nuk e prisja që të shu, ashtu si dhe shumë do tjere, në unë trova, Piro Andoni, e tjerë tjerë që u degdis në fshatrave, në fshatrat e largë dhe, edhe unë atë fakt prisja. Mirë po falë drejtorit të tatëve të Erenita Shkodrani, i cini ngu një kemi që unë të kthesha, pa tjetër të tatër të Korçës, do shta nuk e di se kush kish folur, ose kish dhjuar për mua, edhe unë nuk theva këtu. Kishtë të gjuar se kemi të bëjmë me një aktor të nivellit shumë lartë? E të shimë nuk e ditë të lartë, s'pa lartë, unë herda këtu në tatër. Në që vitë keni anë në tatër në Korçës? Unë kam anë në 73. Në 73? Bratë ko kur herdët në tatër në Korçës? Këtu fillon lufta e madhe. Edhe mirësia që pata unë, ose si thuash, hapat e para të cilat fillova të jetë me siguri pas taj hapë pas api. Kur herda këtu në Korçë, këta nuk më njënin se kush isha. Aktorët që gjeta të gjeta të të të. Po ishi aktorët me gamë botërore, ishte Bambi Raivi, ishte Dor Korgoska, ishte Stavri Shkurti, Fimi Filipi, Dimitër Orgoska që ishte vënës të skenë në atëko, Petrak Marjani ishte regjizor në atëko, Reko Skali, këta janë më këte i bastë. Pak më bo. Ishte Sokrat Mio, Aleko Skali, do më nishin Vangel Grabocka, Trajqia, ishin, dhe më thënë, themelusit, ose se thuash, ata që kornizuan teatrin Korçar. Kur hyrë brendët gjithë, pra kur gjithë gjithë të kolos të skenes, jo vetëm Korçarë, por asaj shqiptare, realisht një gjaliri si ti, sa ka maruar së të të lefa, si e në ndjerë? Tonin, e shumë e pështirë, dhe më thënë. Kur flisni me këta se ndërko, si që këshin ardhur Jani Riza, Lazi Serpo, Petrika Riza, edhe tjerë nga këta të brezit më atërin. Ndërko kështë ardhur Mirjana Deti, kështë ardhur Marko Pitrako, pasta e në të dy me Perojezin, pasta e rdi Guri Koqa e tjerë me radhë. Më dhemë, teatrin atë kohë pati një dyndi aktorësh vërtet cilësorë. Dhe fati im ishte pikrish kjo,
që unë rrash në një teatr vërtet që të detyron të punoje. Nuk mund të vije në prova për para këtyre kolozve të teatrit edhe të kinemas, se ishin dhe kolozë të kinemas, dhe të mos ishe i përgatitur. Të mos jepje, të mos dhimoje, dhe sepse ata ishin, si mund të them unë, ishin kaq të përgatitur, ishin kaq të natyrshëm në punën e tyre, dhe ishin ndoshta shkolla më e madhe që pata unë, jo vetëm unë, por në përgjithësi të gjithë aktorët që erdhin atë periudhë. Në fakt, edhe vetë teatri i Korçës në këtë periudhë, madje deri në vitin 1990, të paktën nëse mund të bijem edhe bashkë dokord, ka qenë nga teatrot më të mirë në vendin tonë, gjithsinë e tregojnë edhe pjesët që janë vënë në skenë në këtë teatr, por edhe konkurset kombëtare të organizuara ku teatri i Korçës gjithmonë në mos ka marrë çmimin e parë, paktën ka qenë aty tek çmimi. Korça për traditën e saj në teatr. Se nuk fola da për estradën e Kobrodani. Qartë, edhe po. Melja, në të nishin aktor Spiru Karanxha, edhe nga anë estradën se ishin dytë. Korça ishte vërtet një teatr i cili erdi prej vitesh larë. Pasioni tyre ka qenë teatri. Ka nyrë në burgë për të bërë teatrin. Sepse atëre, ndoshta qansura ishte jashtëzakonisht e rrejtë, para shpirtit. Luanin rolet e femrave, sepse nuk ju vinin femra. Ishte shumë probleme ardhje e femrës. Pra kishte meshkuj që bënin rolet e femrës? Bënin rolet e femrës, pasta erdi Vini Tramele, Valke Caci, Qefsere, Trako, Vani Trako, se përmënda dhe Vani Trako. Ishin, në dhe, unë dhe gjithë shokët e mi aktorë të rinjë, ramë në një tokë të punuar. Ramë në një tokë të plerë. Dhe ishte e qarë, ishte e lehtë për të rritur. Për të rritur, dhe ishte e lehtë për të rritur. Dhe thash unë me sembër, ndoshta një pjesë e madhe tyre nuk janë, ndodhen, por është e pamundur që të, në karrierën time të mos kenë zënë të më të madhe. Në qovë se ne rrimë, sepse po shputëm për pak, për para se të fillonim bisedën, me dhe këto fletë, për që mund të ishin më shumë. Po, më shumë. Shumë me parë. Shumë. Jeni të reguar i kujdesëm për të mbajdur në shënim, të pak të ndërin e vitin 1993, më duke që këshumë 2013, keni shkuar, do të klasim në vonë. Pra këtu kemë një listë të tërë në filmat shqiptarë, dhe që më bëmë për shqipje, Brazdat, është një film i vitit 1973. Qëra më është të kënë qënë në atë kohë? Unë isha student, po mbroja diplomën. Krisa i Damo mori mua edhe Peron. Në role, ndoshta nuk ishin dhe role kërësore dhe dha, por ishte aktivizimi i parë në film. Si unë djetë? Kur e student dhe akoma zdi se ku po ecë. Mërtet, e ndjenim qikë vështirë këtë gjë, por pastaj ai film në dha mundësinë e 20 filmave të tjerë rrallë në të gjithë karrierën tim. Shikoj që pra Kristaç Llamo ka qenë regjizori i parë juaj. Janë aty edhe regjizorët. Po, sigurisht. I shikoj i keni renditur më shumë kujdes. Ndërkohë që vjen përballimi me një regjizor si Viktor Gjika, një nga ikonat e regjizorëve nga kinastët më të filmit shqiptar. Ju besoni sepse ishit aktorë mirë apo sepse ju ishit Korçarës si dhe Viktor Gjika? Atë film, po, kjo është e vërtet, në besoj edhe shumë role aty janë luen nga Korçarë. Po. Edhe një nga ta jam edhe unë. Sepse në gjarët duket, sepse edhe në gjarët më në vendosën. Edhe gjirimet ishin në kosh. E qartë. Dhe ishtin në fillimet tona atere, pastaj më vonë duket esoria e një aktori si në film, ashtu edhe në teatr, po të shikosh më bashkë. Shiko, ajo çfarë do bën përshtypje më shumë, që duket ju keni fituar edhe atë emrin tjetër. Zonja nga qyteti, një film me skenar të Rurzi Polas, më së shkapuar, dhe me regji të Piro Mirkanit. Po. Tirka, kështu ju thrasin? Kështu më thrasin një. Për shkak edhe sot e kësa dite, jo me shkak të Pirolit, zonja nga qyteti? Po. Nuk, unë asot nuk mund të them se si ngjiti ky emër, se si ngjiti ky rol. Të gjithë njerëzit nuk më thrasin më me emrin tim, më thonë, Tirka, ama Tirka,
Edhe sot e kësa ditë më nga smojnë shumë. Në fakt, është një film i realizuar në vitin 1976. 76, ta i ka qenë Rushdie Pula, në soldi komedin në teatrin e Korsë. Në ata i kemi dhe në teatr komedin, pati një sukses jashtëzakonisht të madh, është bërë në vitin 1975, dhe pastaj në basi në vitin, Rushdie u bëri skenarin me kërkesë të Piero Milkani. Edhe Piero Milkani aty, vërtet, ka bërë një film jashtëzakonisht të bukur. Piero Milkani është një artist, një regjisor, mund të them aktor, është operator, është nga vetmi që është i kompletuar. Një të mirë kamerën. Po jo, edhe Viktorin, edhe Viktorin, fotografinë. Ja, edhe Viktorin një interesant. E çan, por dhe ishte tjetër, ishte natyrë piramidale, ishte natyrë but. E thirrura më madhe që mund të bënte në zhirime kur si jeshtë, e thë, po të shi mjaftë të. Ishte zemër, ishte njeri me zemër dhe shumë i embël dhe shumë i dashur. I dashur, edhe sot, filmi Zonja nga qyteti është nga filmat më të kërkuar, më të pëlqyer. Për te, qëfar e bënë këte film të tjilë? E bënë tema një edhe loja e bukur e aktorëve. Aktorët aty luajnë kaq natyrshëm, kaq bukur. E sjellja e kësaj zonje në fshat është një diçka që ndoshta sot duket kjo zonjë, atëherë e di, tani më thëshëm për shemb, çka kjo zonjë, pse e torturojnë këtë zonjë që është shtëpi në fshat? Sot nëna dhe prindrit tan vërtet janë më të shqetësuar se sa ajo nën për fëmijët e tyre. Dhe ky shqetësim vjen në film. Pamërsisht se ajo është një nënë e cila do të largohet nga fshati, të gjejë mënyrën më të keqe për të ikur. Dhe pastaj gjen mënyrën më të mirë për të ndenjur aty dhe për të thënë dhe gjithë të tjerëve që fshati i shpy. Dhe fshati dhe qyteti janë njësoj. Ka patur shumë prej atyre, edhe unë bëj pjesë në këtë kategori, që filmi dytë, pra Zonja nga qyteti, Shoqja nga fshati, nuk e ka arritur nivelin e filmit Zonja nga qyteti. Sepse duket të gjithë mallështinë e kësaj arritje e mori filmi i parë apo? Jo. Qose ju do të po? Unë nuk mund të bashkojmë me këtë mendim. Ata filma plotësojnë njëri tjetëri. Në më të Rushdiu dhe Pirua për pjesën tjetër të cilën ne e kishim e frikë se ndoshta do ndodhë të kjo. Jo, nuk ndodhë, për kundrazi. Ata plotësojnë kaq që bukur njëri tjetërin dhe ata po të shikosh të dy bashkë krijojnë vërtet atë tragikomedin e kësaj nene dhe bukurinë dhe jetën e fshatit se si duhet jetojmë dhe sot ne atë po përpiqemi të bëjmë që edhe në fshat të shpijem qytetin. Dhe më të një dhe fshatit jetë qyteti vogën. Mos mbetemi në fshatrat me ato mendime tjera. Jo, njërës janë dhe ata. Edhe qytetarë, unë luaj ati një mësus. Një mësus i cili donë të ti ikhte nga fshatit. Kurse sot kërkojnë të shkojnë punojnë në fshatë mësusit. Në fshatë rafë. Në fshatë rafë. Sigurit. Ju shkoni ose mësa keni shkuar në tushimisht? Po. Shkoni shpesh? Po, kam shkuar dhe thash vete atë Violeta Manushin në zonjë nga qyteti shkoj dhe përqapoj dhe mund të ri më shtetur të kajo sepse ishte vërtet njëri i përsosur. Ishte një nën pavarësisht se ajo nuk e pati këtë mundësi, por nëna kishte fëmijët e saj. Të emocionon? Në edukonte, në mbante pranë, mua më thriste në shtëpi, më thriste, hajde se kam bërë fasule. Ishte një vërtet njëri i përsosur dhe një aktore jashtëzakonisht e madhe. Ajo shtatore e vendosur aty në mes të fshatit të Tushënisë? Është pikërisht në vendi ku ne kemi luajtur filmin, aty tek ajo pellgu i madh i ujit, ku dhe ajo fillimisht ra dhe u bëqull. Edhe thash aty në të zhemisht edhe fshati. Vet banorët kur ju merresh në gjirin. Ata rinin aty, rinin në shikonin me kënaqësi dhe menin pjesë dhe ata në skenat masive të fshatit. I kishin ndihmuar shumë të mirë. Bratko, kushdo që vjen në Pogradec, edhe në Tushimisht, e ka të pamundur të mos shkoj tek ajo shtatore e Violeta Manushit për të bërë një foto. Këtu është madhështia e filmit. Piromani. Se nuk e përmenda Piromanin si regjizor të teatrit të Korçës, i cili i dha një shtytje jashtëzakonisht të madhe. Po do Mjallaç Luarasi. Korça ka patur fatin realisht për të punuar me regjizor të mëlejnë, në aktorë. Pastaj Dimitër Orgoska që i dha
Në do punoj me vite, shumë vite, shumë vite, ndoshta ai dashi është në moshë shumë të madhe dhe prap është punëtor i madh dhe thash unë pjesën më të madhe të gjithë karrierës time, gati 90% të roleve të tjera, e kam pasur me të si regjisor. Dhe për vërtet ai është jo vetëm regjisor, por ai ka qenë mësues i jashtëzakonisht i mirë për ne. Vetëm me kujdes që të dini çfarë duhet të merrni prej tij. Se si çdo aktor që di të marrë regjisori atë çka janë më të bukura dhe më të mira për rolin e vet. Bratko, ju keni luajtur në shumë filma, më fal, keni luajtur në shumë pjesë në teatrin e Korçës, pra titujt e dramave janë të shumta. Në atë kohë kishte 4 premiera në vit. 4 premiera. Ju keni qenë me çdo premierë, keni luajtur si aktor? Po, ti shikosh për shembull në vite. Po. Janë 4 premiera në vitin për shembull 75. Po. 4 premiera në vitin 76. 4 nuk më thash që kur erdha në teatr që më erën arsivet e Namit Dobles. Në 74, 75, unë prej ati viti edhe deri në fund të karierës time, nuk kam pasur mundësi që të pushoj. Gjatë gjithë kohës, në të gjitha role. Në të gjitha role. Dhe role kryesore. Një edhe ndërkohë që punonja, të atë shkonja dhe gjeronja një ose dy filma në vitë. I dashur, po më pëlqen për të rikthyer edhe njëherë tek filmi, edhe dim se, do më pëlqen të paktën tek zonja nga qyteti, një prej batutave të këtij filmit. Mund ta risjellë? Batutën në cilën unë sova vetë. Dhe kur në kinosudio u pa filmi për herë të parë, kanë qeshur me lot. Se? Është momenti kur i thotë, bajzonjë, se kush të kërkon të ty? Kush të dhe? Nuk e di, ishte një nga qyteti. Po si ishte, e duke sigur kish gëlditur oklajin. Ishte fjala për koqë. Edhe se haroj, edhe sot e këta ka ardhur bujar ka vezhiu. Po ku e ke gjetur këtë batutë? Se ishte batutja ju, e? E inë e futur vetë. Kishim në një shok këtu në Korçë, i dheshim e, që ndron ka i drejtë si kur ke gërtitur oklajin. Oklajia është ajo që hapën gjatë në setet e lakorë, apo të baklavat, po. Dhe kjo batut ka mbetur... Aty ka shumë batuta. Unë kisha iden që ishte kjo ishte pjesë e vetë skenarit të Rushdi Polat. Jo, kjo batut. Kurse tjetra ishte kjo, së ogës a shkoj të frjerë, kurse unë nuk kam gju, e marka jam të bashat të keqe. Ka shumë batuta të bukura, ose tjetra për shumë aty kur Dele Olga në mëgjes, pasi zgjohet në mëgjes, edhe takon kjo vajzën e Olgës, edhe i thotë, kështu të sa, kështu të. Edhe nuk, mësusi më simpatik i zonës, i thotë. E thotë, nuk duke shte dhe aqë, e i kini sytë e turbën nga shkumbë e sapuni. Rëshdiu është, dhe më temi nga... Ishte nga penat më të mjera të kërinë të isë, të dramëse. Edhe të natyrshmërisë së sjelljes dialogut në filmat edhe në teatrë, thonë që aqeton. Sa role keni luajtur në teatrë, Bratko? Po, 70 vjetë, nuk e di tash këto vitet e fundit, se këto vitet e fundit edhe nuk e di kam edhe apo ja. Mbasi u ktheva nga... Do t'i marri me rallë gjëra. Do me thëmë, mbasi keni krijuar një emër të madhë në teatrë dhe film? Kështu e thoni, për mua unë kam bërë një gjë që jam munduar t'i hap publikut, spektatorit, kënaqësinë për të shijuar edhe çka e kemi për detyrë ta bëjmë. As kemi menduar kur dhe njerë, jo unë, për dhe aktorët e tjerë më parë, dhe më bas të mendojmë për shumë se sa të ardhura mund të masiv dhe kjo punë. Ja. Punonim me kaq pasion dhe me kaq kënaqësi dhe me kaq në mund të përkushtuar sa do shta juve tani ju duket si e pabesushme. Bratko, ajo që qam me unë vrej gjatë bisedet që bëjmë së bashku, jeni shumë ndjeshëm kur flitet për karierën tënë dhe për filmin, për teatrin. Jeni natyre tjil, apo sa e flitet shumë? Vitet e fundit. Në shikoj edhe që sytë ju mbushën me lëtë. E kam djerit e që, tonim, unë kam qenë gati 20 vjet i larguar nga teatri. Edhe, ato 20 vjet më kam dhembur shumë. Pa më përsi se unë punoj janë te, ama nuk mund të shkuput e shazemre në kisha këtu. Ishte si një plage apur që nuk mbyllë. Dhe rikëthimi tim këtu ishte diçka që unë e prisja me pa durim të kthehesha dhe me frikën që a do të isha
Me ato pozita si që isha kur u largova? Bratko, në cilin vitin i larguar, drejt nga qisë emigrant? Në vitin 93. Po përse të ndonë se të larguar? Unë nuk është vendosa të largohen për kaqe vit. Kisha një problem timi familjar, të cilin këtu nuk e zithja dot. Dhe kërkova nga drejtoria e teatrit një 6 mujor leje, që të shkoja të punoja, të siguroja disa kolla që të mund të merja familjen time për një problemin tim. Okej, okay, qartë. Dhe më dhanë këtë mundësi. Ndoshta pastaj në basë në jetë dhe eshit edhe tutje, kur unë merja telefon dhe i thesha Petraj Zotë, këmë ka bërë, dëmë nga drejtori, dhe më thëna ishte vërtet njëri drejtori. Një korçari mirë. Edhe korçari mirë dhe drejtori shumë. Edhe kryusi mirë shumë. Edhe kryusi dhe drejtori e zakonisht mirë. Edhe ndërkohë që erdhi koha të kthehesha, më thotë Raqi, thotë ri. Do të themun se kur do kthesh, sepse tani për tani ne nuk po bëjmë as gjë. Domethënë nuk ka as aktivitet, dhe ishte periudha e çartë ndryshimit të sistemit të gjë. Dhe pastaj në 97-ën, në gusht 97-s kisha vendosur të kthehesh. I barakati të gjitha, ndodhi pasaj ajo katastrofa e madhe në 87-ës, që ndoshta është nga ndodhit më të këqija për Shqiprin, dhe thash, jo, nuk dhe shkoj sepse me ndovë më shumë për të një të një. Dhe pasaj, presa e kohë edhe deri, ditë që u ktheva, jam përkështuar dhe kam punuar për ata fëmi, bashkë në zonjën time, dhe ata tani janë të sistemuar në përpunrat dhe në pasionet e tyre, dhe duke qenë i qetë nga ana familjare. Atyre, prit, mos dalim të këtini. Prit, kthehem në kosë. Qëfar punë, me punë të rëndonta, punë që s'kishin të bënin me që bratë kon aktor, bënin në Greqi? Jo, s'kishin të bënin farë. Puna që paguesha ishte tjetër. Puna për që paguesha, unë punoj një fabrikë të madhe me pompa ujë. Mos më thuje që bëjnë edhe tornitorin edhe atje? Po, fillimisht tornitorin. Pra të pas ka vlejtur ajo, ai një vit tornitorin në... Veç ati viti, unë punove dhe një vit tjetër pasaj, sepse pata një vit në mes të karierës këti, që shkohë prapë në zinë mekanike punove. Këtë rohë që kush veshëm? Jo, nuk po e thejmë. O, e lam. Dhe, vërtet ai vit, ose ato dy vitën, kam ndihmuar shumë. Nuk e harroj. Pra punonje në një fabrikë? Në një fabrikë me pompa shuji. Dhe nga që thash unë kisha pasion shumë për inxhinjerinë, sidomos mekanike, ata i ndjenë që diçka kisha unë, dhe pastaj më vunë të shkoja të matja, t'i bëja skica të gjitha vetë, të stacioneve të mëdha të pompimit. Mm-hmm. Ndoshta kam material që mund të jap të shikoni, ndoshta dhe fotografira të cilat kur i hodha një në Facebook tim që i shpëndava dhe dikush ose disa than kur e ke lojtur këtë filmi që se kemi parë, shumë bukur ke lojtur këtë filmi, dhe aji nuk ishte film, aji ishte vetë puna ime. Që po t'i shikosh ato filma, ose ato fotografi, se filmat tash, ato fotografi të punës time, të vështirësis, në vështirësi dhe në bukurit. Bratë, kur ishe në Greqi, me ndonjë për teatrin, me ndonjë për filmin? Vazhdimisht. Sjenje në retrospektivë atë që fa kishe realizuar? Përveç asaj, nuk arrija dot në televizion, shumë të shikoja që faqe teatrale ose filmat e mi, nuk duroja dot. E ndija vetën, në më të mësi, nuk e doja të shikoja vetën si të jashtëm nga e punë. Kishe dëshirë që thoshe miqve tuaj që ofshin nga rekë? S'kishin nevojë, thonin, sepse vetë shqiptarët aty, nga që ka një masë shumë shqiptarësh, vetë shqiptarët aty të shenë e dinish, me ke kini të bënë, se kush është ky. Dhe ata vashë mësuan, pasaj më kërkonin filmat e mi, më kërkonin shfaqe dhe mija, edhe thashë, unë kam shumë miqë. Grekë të cilët më nderojnë dhe më respektojnë. Jo thjesht për punën që kisha bërë atë, jo thjesht për punën që bënja në Greqi, po thjesht për një zilakun që kishim ne, edhe një zilakun e tyre me ne. Pavarësisht, nuk duhet të shikojmë Grekët vetë të këqinë, a Grekja është në shtinë. Bratko, në qëfar e thanësh vendosët të rikëthejesh në Korçë?
Me ke u takuat, kur vendosët për të rikthyer? Në të thënë të drejtën, një nga këmëngulësit e parë për këthimin tim në Korçë, ka qenë Petrikarizëm. Pastaj, më këmëngulëse nga më shumë se Petrikariza dhe nga të gjithë të tjerë, ka qenë Zamira Hime. Në më të Zamira ka i tenë në gjithdo moment, në gjithdo kohë, ku do që ti ishte, në më të më të shmante me ktheu, nuk ke punë të janë, dhe i ktheu këtu është puna jote, këtu është jeta jote. Dhe... Vendosët të kthesh? Vendosët të kthehem, mbasë përvjetorit të gjazhjet të teatrit, kur edhe Niko Peleshi ishte aty bashkë me ne kur festuam dhe gjenë thamë, pse rriti andej? I të shumë të kthe, e vend dyshim ta që teatri dhe Korça nuk do të presë. Ka dojë për ty? Që nuk do të presë. Edhe, mbasi, por si se muan fëmijit, kjo ka qenë. Sëpse, në qose, e qdo prindit? Në qose, e qdo prindit, pra, në qose fëmijit nuk do t'ishin sistemuar në përpuna, sepse mbaruan studimet, u reguluan përpuna dhe, tashi, do të thoshti, si bën, unë ja këtu në këtë shpi janë vetëm, zonja ime punon andej, edhe unë hapre saj këtu. Të duke si që ti. Dhe ishin fëmijit dhe zonja që më... Të shtim shtim. Më thamë, mjaftë. Nuk e me se të punosh me këtu. Të gjitha gjërat i bëm. Në më thamë, arritëm atje ku vërtet nuk e mendoni se mund të arrinë, edhe tha shko atje edhe ruaja edhe fëmijë, edhe shko atje edhe mos nga qaj me këtu. Me shikoni të prekur, për shkëtë barëzimisht. Me gjitha të prapo, unë edhe aty nuk kam denjë pa aktivitet. Këri patë në fatin të luani me nëjë? Atere filluan shkollat shqipe, të cilat fillimisht filluan shëvrazi, në për dhoma, në për bujtina, mësusit të apasionuar dhe pas një loj bagese, vetëm e pasionit për të mësuar fëmijë dhe gjuhën shqipe, është ajo edhe në përbulje. Edhe, më thirën, unë shkoja vazhdimisht që punoja me ta, edhe më thirën të vija dhe një pjesë, vura dhe një pjesë për fëmijë, edhe të them të drejten, Nikolin, kur i shikoja të fëmijë që fillimisht nuk flisnin dot, Gjuhën Shqipe, flisim dhe më dhe nuk mund të mërmendja, nuk mund të pranon të veshi, dhe në fund të provat dhe shvajtës ata ishin florin në Gjuhën Shqipe. Dhe kjo është i meri shumë e madhe mësosve të Gjuhën Shqipe, si dhe mos në Selevik. Bratko, ju kam marrë pjesë vazhdimisht në Tristin, në prezentime librash, recitoja poezit e shkura nga punëtorët që punonin tërë ditën dhe pasaj kishin kohë të shkruani dhe vjersa edhe botonin libra. Ka pasur një konsul atëherë, nuk e di, po të ishte në vazhdimin e ti, dhe më të nuk e di, kultura, shkolla, dhe shumë do ishe shumë lartë. Ishte një poet, Hilirian Zhupa. Ishte, dhe më thënë, konsul që ka i në Triste gjdo javë, tako ishim bisedonim dhe i thash, nuk e di, vi këtu në konsulat dhe më duket kjo dhomë si odat, i thash, këshu i thash, sigur jemi mbledur në odën shqiptare. Këta mbjen në kryon të, pasaj më vonë, nuk e di, pse u shka përderdhë që kjo pjesë e bukurisë. Bratko, si pa kuptuar, ka kaluar 35 minuta në bisedën tonë. Edhe për më rritën, sigurisht. Si po ndjeshti? Në po ndje, do të flastërshi, ti më nga smove, e shumë, sa unë nuk do të mbaroj. Unë për tisin nuk flasë shumë. E qartë. Po, thash kur hynë pastaj në jetën edhe në pasionin dhe në knajsin, asaj qka kemi marë nga spektatori, nga njerëzit, nga miqtë të tanë, vërtet është... Më the diçka për Zamira Kiten, po më thuaj diçka për Qëndrim Rianin. Ah! Qëndrim Rianin është një djali përsosur, një djali me shumë edukat, një djali shumë i talentuar, një djali me një bagash
Ja zakonisht të marë për teatrin, dhe jo vetëm për teatrin. Aji, në vitin e dytë, pasi kisha ardhur unë, vjen kërkon të Zamir Akita të mbronte diplomën, me masterin. Po. Dhe Zamir Akita ja pranovi këtë gjë. Ndoshta i tha dhe unë nuk do të mbështes dot nga ana financiare, do ta ishanci. Unë edhe me shpenzimet e mia vetëm që dua të dua trupën. Dua trupën. Dhe but në skenë, dhe mëson kapitullin e dytë. Është rikthimi jot, shfaqja jote e parë pas mbas mbas një shfaqje që vuri Dimitër Orgoca. Po. Stella me dorashka të kuqe. E majmë. Ishte dyta. E majmë. Atëherë, metim të kapitullu dyte dhe jetim se po mbetem këtu. Sepse, unë kam pashke qimin të ndë. Më ke prano? Këti, juve. Vërtet ishte një rol, jashtë dhe ishte bukur. Dhe vërtet aty punua me pasion, si Zamira, si unë. Ashtu edhe djali Tonin Frop. Mateus, po, mos jini gjë me të? Është i mbjerë. Është ti, më zëjmë. E djali për sosë, ashtu edhe Blerta Beliu. Në ishim një katërshe që ndoshtë aji, fillimisht duke qenë si regjizori i, kujton dhe se do në lothë. Por nuk në lothë. Adin se si më tha një herë, edhe me një biset që kam patur kohë më parë me Zamir Akitën, e kam patur të ftuar në Konak edhe atë, dhe më tha, Qëndrim Iriani si regjizor më rikthej dashurinë për teatrin. Ka ndodhur edhe ju i gjithë? Të një të them të drejtën me Zamir Akita, një periudhë të jetës vetë artistike, e ka pasur me stranë, me rolet vogla, me rolet humorit, me rolet tjere, kurse rol të tilë, kaj potent dhe kaj të fuqishëm, të dramës, të një komedie të zezë, si shumë, ajo nuk është komedie. Tragikomedie. Ajo ndiri vërtet dhe më të nëse shdo të thotë të punosh rolin të atër. Të keshë një regjizor i cili të të ushqej vazhdimisht, edhe të kërkoj, ti sjellësh, edhe pastaj të seleksionosh ka të gjitha të gjera, të bësh atë figura, kajtë bukura që bërë. Sa pjesë keni vënë me Qëndrim Iriani? Me Qëndrim Iriani, ishte kjo kapitull i dytë. Pastaj, të vumë doktor Shuster. A, dhe mëndon ka qenë një hitër arritja juaj, një kryë vevër ka qenë, edhe interpretimi juaj. Të përshë ka qenë një kryë vevër. Eshte një rol që aktorit rallë mund t'i vi. Eshte një rolet që kërkohet nga gjithë aktorët kam përstitit. Rallë mund t'i vi. Shiko, ka qenë një pjesë që është vënë në skenë nga teatri kontar. Aktorët, po pra doktor Shuster, nga aktorët më të mirë të teatri. Por ka qenë një zgjidhje nga ana e regjizorit Qëndrim Iriani krejt ndryshe, edhe duke qenë një teatër dhomët e vendosur kështu nga Qëndrim Iriani. Tu qëndron edhe bukuria dhe madhështia e djalit. Sa herë unë kam shkuar dhe kam parë premierat e tij, edhe në Shkup, edhe në Tiranë, edhe në Tetovë, i kam ndjekur vazhdimisht. Edhe i them, me siguri duhet të kesh bërë ndonjë çmenduri, sepse ai është vërtet deli jashtë. Ja është diçka e reale dhe pastaj kthehet prapë në realitet. Është rezo për shkak që i jep mundësi edhe trupës, edhe teatrit për diçka të re. Edhe them që ai është e ardhmë e rezurës. Në pjesa të tretë me Qëndrim ka qenë shtëpia e Bernardo Alves. Shtëpia e Bernardo Alves ka qenë në fund. Po. Kam qenë edhe me një pjesë, po. Kam luajtur në Tiranë, më ka thirrur në teatrin Kutis Faj Vogli. Është histori gënjeshtër pas gënjeshtër me dy policë. Edhe ajo ishte një shfaqje jashtë, më ishte bukur, një komedi fantastike që i dha Tiranës një busjeshe të këndshme. Bratko, a ju duket se me Qëndrim Iriani jeni këthyër prej aktorëve më të mirë të viteve të fundit dhe jo vetëm, fakt që edhe e kanë vlerësuar, edhe rëgjit? Kjo Tonin është një vërtet jashtë dhe ishte male, sepse... Mu duket në palë, se me duket që ku kishe një edukat krejt tjetër, përsa i përket punës në skenë. Po, a ishte një edukatë që sillte nga Evropa dhe nga skenat më të mëdhaja, nga regjizorët më të mëdhenj të Evropës dhe të botës, si të atë çka i duhet sot teatrit shqiptar. Sot i me zgjënë, si unë djetë kur morë që një më kujtë? Ah, dhjo, ka një të bukur këto në të mesë. Unë kam marë shmimin e parë të aktorit më të mirë në fije, me kapitullin e dytë. Po. Dhe këtë më ka dhe në ndryqim në qepa.
i cili ka luajtur atë rol. Domethënë, si thua, kemi qenë dy aktorë që kemi luajtur të njëjtin rol. Po çfarë tha? Dhe më dha çmimin. Po, çfarë të tha kur? Po do ta shikojmë. Ky është çmimi i saj, pastaj vjen çmimi tetov, vjen çmim i rolit më të mirë në Dibër të Madhe, domethënë po me këtë çfaqje. Pastaj vjen Shusteri, Shusteri që prap me atë kam 3-4 çmime. Domethënë janë çfaqjet e Çendrim Rianit që i ka dhënë çmime atij si regjisor, edhe neve si aktor, edhe Zamir Akita. Vim te Kulti. Te Kulti. Si u ndjen? Te Kulti shkoj që më ndodhi aty. Kisha dëgjuar që mund të vlerësohesha me çmimin Kult për rolin në Doktor Shusteri. Pa të gënjyer. Mi po nuk isha 100% i sigur. Thesha, ndoshta kushtë e vitë që ndodhë komisionë. Në momentet e fundit, po. Kur u dha çmimi Kultit për regjisorin më të mirë të vitit, Qendrim Rian, e putha për Qafova, sepse e meritonte. Kur u dha çmimi aktoria më e mirë, Zamir Akita. Tha këtë mbaruan çmimi. Po s'mondet me, ata që dy s'kam. Tanë që faqet të marim. Firëm, shumë, emrim tim, ati vërtet ishte një vlerësim jashtëzakonisht i madh. Tani na të marrësh çmime është shumë e vështirë. Po ti ke marrë shumë? Po duke punuar, të ke marrë shumë. Duke punuar dhe them, ndoshta, vlerësimi ka qenë më lartë se sa puna ime, apo kemi qenë të dy bashkë. Absolutisht. Edhe për mua dhe jo vetëm, mbetesh një aktor i madh, i skenës dhe i filmit shqiptar. Ajo çfarë mua më intereson, u rikthyet, fëmijët, gruaja të shtynin, shko. Shko tek shtëpia jote e skenës. Nuk la, shko. Nuk lan asnjë premierë pa i parë. Dhe ti erdhe, dhe ti erdhe. Realizove gjithçka tënde. Akoma s'kemi mbaruar. Sigurisht, sigurisht je në rrugës. Pra, realizove gjithçka. A ke të drejtën e Zotit ti thuash që ju bët mirë, që në shtyt, shko atje? A ishte, thash, falendërimin më të madhë që kam bërë edhe në kurmora çmimi Kult, është dhe zonja ime është ka qenë, që në kohën që të shuroheshim, edhe gjatë gjithë jetës time me të ka qenë mbështetja edhe si thua është frymëzysa kryesore në të gjithë jetën time, në karrierën time artistike. Pra të kohë, ditën e diel, po, teatri Korçës, ditën e diel, krejt ndryshe, nga teatrot më të bukur që mund të ketë Shqipëria dhe jo vetëm, që e dyrët e vetë, me një premier nga pra nga teatri operas edhe i baletit. Do... A e kishe menduar në një herë se ky teatr do t'ishte në këtë formë, si që do t'jetë ditën e djelë dhe në vazhdim? E kishe menduar që do të bëhe një teatr i ri. Sepse Korça, thash, unë ja thash në një bisedë të shumitime dhe me kryeministrin Edi Rama, i thash, kjo ishte e merituar për Korçën, sepse vërtet Korça ka një traditë jashtëzakonisht. Absolutisht. Mirë po, pa mbështetjen e ti, pa mbështetjen e qeverisë, pa mbështetjen e Niko Peleshit, atë djalit të mrekullueshëm të Korçës, pa mbështetjen e bashkisë, atë djalit prapë të mrekullueshëm të Korçës, Raqi Filo, edhe të gjithë ata që i rrethojnë, do të them, ishte një dhuratë jashtëzakonisht e madhe për Korçë. Ashtu siç kanë bërë dhuratë të tjera, mirë po kjo, thash, nuk e dia do të mbi rastit të flas dy fjalë. Është si thua, i hapër një tjetër mushkëri i Korçës, për t'i dhenë frymë akoma dhe më shumë në këtë drejtim, për të vazhduar atë frymëmarje që e sollën ata të mëdhenjt, e aktorët e mëdhenjt të Korçës, dhe t'i hapi mundësi që kjo frymë të shkoj vit pas viti dhe Korça të jetë vërtet në ato nivele që vërtet e meriton Korça, dhe publiku Korçan. Pra të po, ti nuk e imaginon dot se sa knejtësi ka qenë për mua që kam biseduar me ju për kaq minuta në Konak në televizionin sot shtatë. Ne kemi shkuar në fund të kësaj, pra të këtyre minutave për Konakun, dhe unë realisht të them jam ndjerë jashtë zakonisht mirë dhe shumë i vlerësuar që kam pas fatin të bisedoj me ju në Konak në këtë emision prejafshëm në televizionin të. Të në në do thoje se ne sa kemi filluar të bisedoj. Absolutisht. Më do shta kufizimi kohës e tjera, me gjitha të unë thash, unë nuk para flas, nuk shkoj në për këtë intervjisë e tjera, dhe do të ndo shta jenë nga të partë që marrëmbeve këtë gjë, po
Po shikoj që kur fillon dhe flet për këtë gjëra nuk e shikoj kur operatori Bërdyl Baki, me cilin unë realizoj këtë emision Konak, del dhe më thot, pra më tregon se po kalon koha, realisht edhe unë pashorën, edhe dim se sepse edhe unë më duk sikur duan shumë orë për biseduar me një aktor si Sotira Çbratko. Bratko, si me gjithë aktorët. Bratko, unë të falenderoj që ishe sot në Konak. Në fakt në ishim konakun tënd, në shpinë tënde, modeste siç ke qenë ta quash ti, që s'kam pa kohë që kam hyrë. Më vjen shumë mirë që këtë konak ne realizuam në konakun tënd. Të falenderoj papun. Ishte falenderoj shumë që biseduam së bashku. Të uroj sukses vazhdimisht me biseda dhe me njerëz që vërtet ja vlejnë dhe mund t'i japin publikut kënaqësi. Të falenderoj. Më duhet të them se realisht kam qenë fatlum që sot kisha në Konak një aktor si Sotira Çbratko. Ka qenë kënaqësi të bisedosh me të. Megjithëse koha është e limituar e këtij emisioni, por më duket kemi marrë prej ti edhe gjëra që herë tjetër si kishe treguar për askënd, por i ka thënë për Konak. Nga unë Toni Frohu, natën e mirë dhe mirë se shihemi në emisionet e tjera në televizionin sot shtatë.